Ju përshëndes. Apel. Kusijat, kazanat, tenxhere çka i keni, kutllaqa, runu, se ja kishin nisë me i vjedh tash, në Kosovë. Për festë për vynë. Zoti motrave. Oh, po që ja zet. Po se këna pas dhe zakon me dal me kazana për jashtë dhe vëlla. Krejt bota për i transmitojnë dhe një serte, po thujnë, çfarë feste pas ka shqiptarët me kazana, me kosinja, me kotlaqa, me kacinja. Zot, zot, zot. Për e këne botë si krejt. Po edhe festa e ka atë lezetin e vetë, me kësy si njeri, ju festoni, ani, keni fitu, festoni, këceni. Po, jo, me morë kazane, kusia e, me morë foqe zeza, ty më na bo rezil. Këtë bota po çuditet. E shyqyr që është dimën atë që këta ishin ndesh krejt. Po ti më krejt, që laki që të dojnë. Po, që zezë. Po i gjuhet njeri kazanit, ej, pash, por zotë, veç nalu. Logjikën, a i gjuhet kazanit njeri me thik. Kazanit, me thik, gang, gang, dy vete, bambu, me dhe e bon kazanin shpor. Po çfarë fesë është ajo bazë? Kush e bon ato? A kazanit qenit me e gju kazanin, ik për tina, këtë bara, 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 këta, bam, bum, bam, bum, bam, bum, bam, bum, si kur shtonzë. E veç këqyrja ftyra tash. S'ki aty nevojë me komentue. Këqyrja. Aja është festa me guma, një. Kazana, kusia, kutllaqa, kësi që të nxere. Këto, kjo fest, abnormale. Këto po më hërë. Këtë e ka transmitu edhe shtetet e jashtme, në Suedi, e ka transmitu që ato me kazana. E bëjshin pyetje njëri tjetrit, çka do me thonë kjo, çfarë festo kjo, të ra kazanit me thikë, pidhënojnë kazanit. Zot boftë, e lloj boci, unë mos u merakos jo për mu që shi kam në punë, se mirë i kam punë të ne. Shyqyr e kam kralin e Suedisë, e kam kryeministrin tam, të presidentin tam, së më hatë mu për presidenta për kryeministrat ju, hiq, hiq, s'pshurrin ta hiq une. Hiq mos u merakosni. Po merakosni për veti, që kini me hinë bashtel, si të vini, kacija, kozma ju pret, edhe për ata në Kosovë mi ju pore që kini shti me votu me zërë. Se ai kam jau lo këllëkës, që jau ka lo që 5 vjetë. Atyne do të mi që pore, jo veç mi shti me rrasë në tonë. Kaloni mirë.